4 avion të padukshëm F-35B dhe 2 bombardues strategjik B-1B simuluan një bombardim strategjik në Korenë e Jugut si paralajmërim për Korenë e Veriut, raportoi agjencia Yonhap, duke cituar një burim anonim nga qeveria e Seulit. Avionët amerikanë u rrethuan nga 4 F-15K të Korenë e Jugut përpara se të ktheheshin në bazë, respektivisht në Japoni dhe Guam. Ushtrimet e përbashkëta amerikano-koreane vinë vetëm 3 ditë pasi Korea e Veriut lëshoi një tjetër raketë balistike. Raketa që kalojnë mbi territorin japonez arriti një lartësi prej 770 km dhe përshkrojnë një gjatësi prej 3700 km përpara se të rrëzohej në ujërat e ishullit Hokkaido.